Me muzikën e tij jemi rritur pothuaj se të gjithë, është një ndër këngëtarët më të mirë për sa i përket muzikës dhe këngëve balada. Këngët e tij kthehen gjithmonë hite dhe i kanë rezistuar kohës. Na merr shumë malli për të pasi prej vitesh jeton në Amerikë, ama kur vjen në Shqipëri shfrytëzojmë rastin ta takojmë për të bërë një bisedë të ngrohtë me të. Kam kënaqësinë të jem sot në pushim anton me Vedat Ademin. Vedat, përshëndetje. Faleminderit, është kënaqësi. Në radhë parë më merr malli edhe mua shumë. Jashtëzakonisht edhe mundom të shfrytëzoj, domethënë maksimalisht që të vi, edhe të jem afër publikut, afër familjes, afër miqve. Do jem këtu deri në periudhën e shtatorit, domethënë deri afër shtatorit. Normalisht unë mundom ta shfrytëzoj edhe për prodhime të reja, për të bërë edhe krijimtari normalisht. Në këtë rast po merrem me një mini album, do thoja. Kemi gati diku për afërsisht 5 këngë që shpresoj sipas mundësive, domethënë që të arritë të realizoj brënda shtatorit. Duke qenë se janë natyre këngë vetëmija, pak këngë më të qeta edhe balada, mendoj që atëherë është periuda më e mirë kur kam arru gjithë ky rëmuja, party, live. Këtej që këngë të albumi do t'jem paka shumë stili jotë, dhe ti asnjëherë nuk e devijuar nga muzika cilësore që ke bërë gjatë gjithë kohës. Qëfar t'ka bërty që mos devijosh ose që të qëndrosh gjithmonë brënda stilit tënd? Për jetë vërtetës, unë jam munduar domethënë të eksperimentoj ndoshta minimalisht, jo pa egzageruar. Secili nga ne ka identitetin e vetë dhe duhet të krijojë një lloj figure domethënë që identifikohet me muzikën që bën. Jam munduar maksimalisht ta ruaj atë, të bëj atë që vërtet e kam ndjer, edhe ajo që më ka emocionuar mua në radhë parë. Do thosha që tundimi ka qenë her pas here shumë i madh për të ndryshuar ndoshta diçka, duke pasur parasysh edhe rrethonat edhe tregun. Mendoj që secili nga ne është shembull për veten e vet, edhe fundja fundit kemi për detyrë domethënë që të jemi shembuj të mirë. Nuk kam dashur asnjëherë të përfitoj ose të jem, si më thon, detyrimisht pjesë e tregut e muzikës në format që unë si kam pëlqyer për shkakun. Unë kam një natyrë që duhet promovoj edhe duhet të nxjerr më pa gjërat më të mira, pozitive, edhe të veta ime, ato të transmitoj edhe fëmijëve të mi, edhe publikut një edhe në kohë. Një brava qitve! Unë personalisht nuk zgjedh dhe më të ndomës dhe shmërish që të rikëthejmë fuqishëm në treg, po them në tojnëza, në loj forma që nuk i pëlqej. Dhe pas pak në skenë ti do ngjitesh dhe do performosh hitet e tuaj që janë shumë të suksesshme, numërojnë shumë klikime dhe i duan gjithë njerëzit. Por kënga jote e preferuar nga gjithë ato këngët që do këndosh pas pak në koncert, cila është që e ke më për zemër? Këngën që kam bërë dedikim për djalin, ajo ka qenë diçka që është, si më thon, emocioni pa përfshirësh. Edhe koha kur është realizuar dhe performanca dhe mënyra se si e kam interpretuar. Kështu që po them vetëm ti. Tani në përpresim t'i bësh edhe një këngë djali tjetër, që mos i mbetet hatri. Tani kena pak kështu gjelozi, edhe shpesh më thot, po kënga imi ku është? Tëm, po këtë këngë e kam bërë për të dy, du më dhe kam bërë edhe për ty edhe për Jonin. Edhe tani, deri tani po e përregumon, po e mbulojnë më abetin, po ka fillu të kuja tani do këngë. Edhe ti këndon dashurisë, kështu që normalisht edhe një këngë të dedikuar asaj që është dashuria jote. Vallai, se unë i them gruas, gjitha këngët janë për ty, kështu që janë këngë dashuri. Shumica e këngëve janë edhe rreth dashurisë të humbur, për shembull, ndoshta ajo mund të ndjehet keq, thotë. Ti jeton një dashuri të lumtur, pse nuk bën një këngë për dashurinë e lumtur? Po ja, një jetë me ty, për shembull, titulli i këngës thotë shumë, besoj. Ajo është kënga e preferuar e bashkëshortit, kështu që mund ta quajmë edhe si një dedikim për atë. Po, se ke të drejtë, shumica pjesa e këngëve tjera pastaj janë histori që normalisht janë krijuar nga tekst shkruar të ndryshëm. Duke qenë se ti pas pak do këndosh këngët e tua, hitet e tua, dhe ne kemi bërë një pyetësor për sa i përket titujve të këngës, domethënë do ndërtojmë pyetjet rreth titujve të këngës. Kështu që do e nisim me këngën time të preferuar, Koha s'kthehet. Për çfarë do donte Vedat Ademi ta kthente kohën pas? Mendoj që secila periudhë e jetës duhet jetohet me atë që të ofrohet, edhe unë jam vërtet falënderues për çdo gjë që kam kaluar në jetë, për gjithçka që kam, edhe
mendoj që ndjehemi plotësuar, kështu që nuk do doja ta kthej akoma para të asnjë gjë. Më mashtruan sytë, një tjetër këngë shumë e bukur, aty është një këngë që dedikohet një vajze që ka mashtruar, ka gënyer, po vetat Ademi gënjen kryesisht, qoftë edhe gënjeshtra të bardha. Po ja, më mashtruan sytë, pra, erdha në Tiranë për vizitë shkurt, edhe më mashtruan sytë e gruz, që i ka sy jeshile, edhe, ja, ku jemi tani. Pa frymë, një moment që vetat Ademi ka kaluar që e ka lënë pa frymë, që e kujton gjatë gjithë kohës, një moment shumë breslenës në jetën tënde. Do të thoja ardhja në jetë e djalit madh. Ka qenë diçka, një ndjesi që nuk e mendoja që do ishte aq e fortë, domethënë asnjëherë. Asgjë njësoj. Çfarë nuk është më njësoj kur vjen në Shqipëri? Mendoj që gjërat evoluojnë, ndryshojnë, kështu që në këtë rast them që ka gjëra të bukura, mjaftueshme domethënë, edhe më bëhet çeve që janë ndryshime të tjera, po them vazhdimisht. Ka ndonjë moment që e thua që nuk është më njësoj tregu muzikor shqiptar? Patjetër që nuk është njësoj, ka ndryshuar, do thoja edhe për mirë edhe për keq. Përpara apo si më thon ka qenë tjetër formë promovimi ndoshta për artistët. Mendoj që ka pas talent më shumë, është vlerësuar më shumë vokali, jam pa më me kujdes tekstet, muzika, dhe thoja që ka produksione shumë të mira, si muzikë, si sound, si tem me plotgojnë që ka evolu gëgja dhe është shumë herë më mirë, po mendoj që ka shumë gjërat për seritura pasaj. Me kohë që pojetojmë ashtu është bëgjë diçka fast food, si me thanë, edhe nuk është më e njëta ndjeshmëri që kam pas njëzë, ndoshta edhe për muzikën edhe. Domethënë çdo gjë përkthehet kërcim, ritëm e ku dëgjon, domethënë njeriu ka forma të ndryshme domethënë për të shijuar një këngë, një muzikë, si më thon. Prandaj thash edhe më herët që ndoshta e mira është t'ju jepet ndonjëherë hapësirë ose vlerë më shumë edhe atyre artistëve që vërtet si kanë mundësitë të njëjta ndoshta, po në të njëjtën kohë kanë vërtet një talent që meritojnë për t'i suportuar, për t'i mbështetur. S'ko me ta falë, cila është gjëja që vetat Ademi nuk e falë kur njetë? Intrigat, po them, gëndjeshtrat, të bërit ndjesh, keq. Një jetë me ty t'i thesh që paka shumë këtë këngja të dikone dhe partneres tënde, si do t'a përshkruaj jetën tënde që ke kaluar deri më tani me Dorelën? Kam për krani bashkëshorte që më ka suportuar gjatë gjithë jetës, edhe ndjehem mirë në çdo gjë, e kam mbështetje të madhe, të jashtëzakonshme, kështu që kam një jetë dhe dua të vazhdoj deri në pap, domethënë deri në përfundim sa i bote. Po. Deri sa vdekja të ndaj, siç. Sa se s'po mbidhesh prej jam. Dhe një tjetër këngë që ke shumë të bukur, ke harruar. Për shkak të ka harruar vetat Ademi ndonjë për vjetorin e martesës, një datë të rëndësishme që ka kaluar pasaj në një super sherr të madh. Duke se po. Jo, jam mundu të jemi kujdesim gjithmonë për t'i kujtu edhe për t'i bërë të veçanta normalisht. Po, unë mundohem t'jem njësoj të jap dashuri çdo ditë, kështu që po nuk kam harruar asnjëherë. Sa mirë, lumë Dorela. Ditëlinën time kam harruar një herë. Ditëlinën tënde mund ta harrosh, vetëm ditëlinën e Dorelës mos e harro. Do të pyesim gjithashtu edhe për një këngë tjetër, Panorama, dhe ta lidhim me emisionin Pushime on Top. Cila është panorama më e bukur që ti ke parë në Shqipëri, që me këtë rast edhe publiku të Pushime on Top doja sugjeroje që të vizitonte në Shqipëri? Po, e gjithë Shqipëria, domethënë si territor, po do veçoja jugun e Shqipërisë. Është prallor si natyrë, më pëlqen edhe e shijoj jashtëzakonisht çdo herë. Faleminderit vetë dhe unë mezi po presë të dëgjoj pikërisht këngët e tua tani. Faleminderit shumë, kënaqësi gjithmonë edhe përshëndetje për gjithë dhe paqeni verë të këndshme. Thank you.